Ka nisur sot shpërndarja e mbi 1 milion flet votimeve për raundin e dytë të zgjedhjeve lokale të vitit 2025. Nga Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve njoftojnë se rrethi i dytë do të zhvillohet në 32 komuna dhe në qytetin e Shkupit. Zgjedhjet do të mbahen me 2 nëntor, ndërsa një ditë më herët, më 1 nëntor, të drejtën e votës do ta ushtrojnë të sëmurët personat në burgje dhe ata që janë në arrest shtëpiak. Në kryeqytet gara për kryetar do të zhvillohet me Sorce Gjeorgjevski të VMRO DPMN-s dhe Amar Mecinović nga Levica. Në Shkup të drejtë vote kanë 474.394 qytetar. Kandidatin e VMRO-s Gjeorgjevski e mbështet edhe koalicioni shqiptar Vlen, me të cilin tashmë kanë arritur një marrëveshje për ndarje të resoreve në rast fitoreje. Po ashtu, Vlen dhe VMRO kanë marrëveshje edhe për Këshillin Komunal, në të cilin së bashku me Znam e kanë shumicën. Rrethi i dytë i zgjedhjeve do të zhvillohet edhe në Tetov, Divër, Strug, Bogovin, Kërshov, Bërvenic, Studeniçan, si dhe në Karposh, Qendër, Aerodrom dhe Shutor Rizare. Situat më e tensionuar në kampin shqiptar mbetet në Tetov, Kërshov dhe Bërvenic. Në Tetov, koalicioni Vlen akuzon Aleancën Kombëtare për Integrim për bashkëpunim të fshehtë me Levicën, ndërsa në Bërvenic dhe në Kërshov, kandidatët shqiptar Haqim Ramadani nga Vlen dhe Fatmir Dehari nga Aleanca Kombëtare për Integrim kërkojnë bashkim kundër VMRO-s. Në 4 komuna, Gostivar, Vrapçisht, Qendër-Zhub dhe Mavrov Rostush, nuk u arrit censusi prej 1/3 së daljes së votuesve. Për këto komuna KSZ do të shpall një procedurë të zgjedhore që do të nisë pas përfundimit dhe shpalljes së rezultateve përfundimtare të zgjedhjeve lokale.